Koha për Udhën shkojmë në Ferizaj fillimisht për të parën, për të parë se sa shumë u emocionua një anëtare e re e PDK-së. Mendojmë. A di me kënu, nëse ja kënu me kënu, Nëse ja kënu, në shta së i shpuna. Ja, hajtë, sa të jam të... Nëse jenë gjë, nëse s'jenë gjë, dhe le ka e të që së gajla. Tash, me siguri kuptoni, janë të ri të reja, kanë pak emocione dhe para kamerave nuk është fort lehtë edhe me u shpreh. Për aq sa thash, nëse keni ndonjë pyetje, A di me kënu, nëse ja kënu me kënu, A di me kënu, nëse ja kënu me kënu, Kthehemi në Prishtinë për UBS-in e dytë, aty ku njëri prej kandidatëve për kryetar të Ferizajt kishte kohë gjatë debatit në Rubikon që të vizatojë, teksa e flisnin kolegët. Që qyteti i Ferizajt të bëhet një punishte ku punojnë arsimtarët, punëtorët, fshatarët, gratë, burrat, të rinjtë, pensionistë. Pra, së bashku me ta kemi me ndërtu një qytet të cilin e dojnë qytetarët dhe jo pushtetarët. Unë po mendoj që ne nuk po.